Ishtë përfaqësuesi speciali sekretarit të përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara për Kosovën, Joachim Racker, shprehet optimist për antarësimin e Kosovës në Bashkimin Evropian. Racker thotë se Kosova është pjesë e komunitetit euroatlantik dhe se të ardhmen e saj është në BE. Ndërkaq, sa i përket asaj nëse duhen hequr sanksione ndaj Kosovës, Racker thotë se kërkesat e BE-s janë të rëndësishme dhe si të tilla mund të përmbushen nga qeveria aktuale në mënyrë që procesi të shkojë përpara. Përveç këtyre, Racker flet edhe për vendimin lidhur me dinarin, duke vlerësuar se u prezantua paksa me nxitim. Ai shton se i duhet dhënë më shumë kohë serbëve të Kosovës për të përshtatur me një vendim të tillë. Këtu ishin disa kërkesa në lidhje me atë që ju i quani sanksione dhe mendoj se ishin të rëndësishme dhe mund të përmbushen nga qeveria. Natyrisht, Kosova është pjesë e komunitetit euroatlantik dhe të ardhmen e saj është në BE, theksoi Racker, ish-përfaqësuesi special i sekretarit të përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara për Kosovën, shprehet i bindur se do të ketë rezultate në një afat të mesëm sa i përket normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Ai potencon se OKB-ja është vend i rëndësishëm për të zgjidhur çështje të tilla. Zëvendës kryeministri i Kosovës Besnik Bislimi, i cili drejtojnë dhe negociatat e Kosovës me Bashkimin Evropian, është shprehur se kërcënimet e bëra nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës rreth situatës së krijuar së fundmi në Kosovë do të marrin trajtimin e merituar. Ai ka theksuar gjithashtu se nuk do të pranojë të qeveriset rrethuar nga kërcënime dhe nuk do të pranojë as këshilla nga politikanë ndërkombëtar për mënyrën se si do sillen me SBA-n, duke ju referuar propozimeve të kreut të qeverisë shqiptare Edi Rama që ata mos të veprojnë në mënyrë të njëanshme. Bislimi gjatë një interviste të dhënë për KOA TV refuzoi të përgjigjej pyetjes nëse ka komunikuar me Ramën për të sqaruar këto keqkuptime sa i përket qëndrimit të njëanshëm, të cilat sipas kryeministit shqiptar mund t'i kushtojnë Kosovës, teksa tha se raporti i saj me SBA-t është i ndërtuar mbi principe dhe jo kërcënime. Çdo deklaratë merr trajtimin e duhur. Ne nuk qeverisim me kërcënime, por me politika dhe me ligje. Kemi një ambasador në SBA dhe SBA ka ambasadorin e saj në Kosovë. Kurti ka linjë të drejtë komunikimi me O'Brien, sqaroi zëvendës kryeministri. Pyetjes së gazetarës nëse janë përpjekur që përmes kryeministrit Rama t'i sqarohet ky qëndrim sekretarit Blinken, numri 2 i qeverisë së Kosovës ju përgjigj se ka një tendencë që Kosova të shihet nga prizmi ndërkombëtar nga dy ekstreme. Ekstremi i parë është që Kosova nuk ka kapacitete të marrë vendime autonome. Nga ana tjetër, ekstremi i dytë është që t'i vendosen standarde të tilla ku Kosova nuk ka mundësi të tregojë nivele të ndryshme të performancës. Përfundoi fjalën e tij zëvendës kryeministri i Kosovës Besnik Bislimi.